Hajde atë. Hajde. Unë jam Shqipe nga Kosova. E kam në mën sa Kosova. Zemra mreo, o për zendin tim. E shkoj qelin e fluturua, oj Kosovë sa shok të tua. E shkoj qelin e fluturua, kam në mën sa Kosova. Zemra mreo, o për zendin tim. E shkoj qelin e fluturua, oj Kosovë sa shok të tua. E shkoj qelin e fluturua. Pas Shqipërisë, e cila korri një fitore historike në Leskovec përballë Serbisë dhe ju afrua më shumë se kur fazës së play-offit të botrorit, i takonte Kosovës të bënte mrekullinë e radhës. Djemtë e trajnerit Franco Foda shkëlqyen edhe një herë përballë Suedisë së yjeve si Isak dhe Gyökeres, duke imposhtur me rezultatin 0-1 në sfidën e luajtur mbrëmjen e sotme në Göteborg, para mbi 30.000 tifozëve vendas dhe 10.000 shqiptarëve. Kosova doli fituese me golin e Fisnik Aslanit, shënuar në minutën e 32 të sfidës. Me këtë fitore, Kosova ngjitet në vendin e dytë në grupin B kualifikues kundër Zvicra, e cila u ndal në një barasim pa gola mbrëmjen e sotme përballë Slovenisë. Helvetët kanë grumbulluar 10 pikë në 4 ndeshje. Kosova e vendit të dytë ka 7 pikë, 4 më shumë se Slovenia e vendit të tretë. Tabelën e mbyll Suedia, e cila ka zhgënjur tifozët e saj duke marrë vetëm një pikë në këtë fushatë eliminatoresh. Tashmë Kosova gjendet vetëm 3 pikë pas Zvicrës dhe 2 ndeshjet e fundit në grup janë pikërisht ndaj Slovenisë në transfert dhe e fundit në Prishtinë ndaj Zvicrës.